Rasin e ditës ndërkombëtare të Rangers, sa dhe Ministria e Turizmit dhe Mjedisit, Agjencia Kombëtare e Zonave të Mbrojtura ka zhvilluar një workshop me temë Roli i Rangersve në mbrojtjen e detit. Gjatë periudhës së verës po ndërmarrim një sër aktivitetesh me synim promovimin e vlerave detare, rritja e ndërgjegjësimit të rinjve, qytetarëve dhe niveleve të politikave vendimarrëse për rëndësinë të pasurit një det Adriatik të pastër dhe të shëndetshëm, pavarësisht gjithë aktiviteteve turistike dhe jo vetëm që zhvillohen dhe do të zhvillohen në të. Shpresojmë që përvojat dhe të dhënat që gjeneron ky projekt, veçanërisht për studime të vazhdueshme detare, së bashku me monitorime detare, do siguroj një themel të formë për një MSP të ardhshme në Shqipëri dhe më gjerë, tha Zamir Dedej, drejtori përgjithshëm i AKZM. Agjencia jemi ka dhe një rëndësi të madhe, asaj që ne shumë e themi në gjuhën Shqipe e rojet. Është sistemi i rangersave, pra sistemi i e tyri quen menager të rejnë, dhe për këtë bota ka ngritur një ditë veçantë që është dita nesër, po për arsye se nesër është dita merave dhe një ndëruar të afrojnë, edhe në gjuhën Shqipe, ne nuk kemi gjetur një përkthim më të rrirë se sa fjala Rangers, kështu që vazhdojmë të themi Rangers, është simboli i personit që ballafaqohet me gjithë kundërvajtjet, me gjithë problematikën e terrenit, dhe i cili duhet marrë vendime që kanë karakterin si të gjobës, si të blokimit, si të zbatimit lidhje të tjera. Sot ne mundohemi që të bëjmë thirrje të gjithë komunitetet, grupet interesit, cilit e quajnë akoma, do më thënë, mjedisi shqiptarë, si të tyren, dhe që sigurisht që kanë drejtë përfitojnë nga burimin ndërorë, por nga tjetër, për ato zona dhe këtu hynë në roli rejnës, për qilët qeveria ka marë angazhim për të ruajtur, ne do të vazhdojmë të jemi shumë të prerë në zbatim të ligje. Shqipëria ka një legislacion relativisht të mirë, përsa i përket aspekteve që lidhen me mos lejimin e aktiviteteve të impaktit në mjedisin. Në këtë aspekt, sot ne kemi një ndryshim strukturor në Ministrinë e Turizmit dhe Mjedisit. Pra nuk kemi më atë që quhet një kur inspektorati i shtetëror i mjedisit, pyjeve dhe ujërave, por ai është ndarë në dy pjesë, duke të kaluar një pjesë tek Ministria e Brëndshme, tek Inspektorati i Kontrollit të Territorit, cili ka marrë detyra shtresë për mbrojtjen e pyjeve dhe territorit në vendin tonë, dhe një pjesë tjetër ka valjet tek Agjencia Kombëtare e Mjedisit, e cila ka kryer, po vazhdon kryer të proces që dikur për të inspektorat. Në këtë kontekst, Agjencia Kombëtare e Zonave ka marrë një lloj autoriteti më të fuqishëm për sa i përket sistemit të zonave mbrojtura për gjithë territorin, të gjithë qytetit zonave mbrojtura. Ne jemi në duke përpunuar të gjithë aspekt kuadrin ligjor dhe strukturor që na duhet që rejtësët jenë gjithmonë më shumë sot të punës tyre dhe të asaj që duhet të bëjmë. Sigurisht kemi disa poshtëllitje ligjore që lidhen me vendosjen e gjobave, por edhe me rritjen e kapaciteteve që duhet këtë agjencia, sepse jemi të dëgjishëm për nevojën e rritjes kapaciteteve. Sigurisht edhe shoqërohet edhe me trajnime dhe me shëmbë konkret. Sigurisht edhe kërkojmë që rangersi të marrin fuqin e një personi me, si që është policia në rrugë, të tjetë rangersi në një zonë bërë. Me një uniform shumë më njëtoze, me mjetë shumë më të arira, dhe me fuqin gjore shumë më. Ky është mesazhi që duhet të jalim sot edhe në gjithë vendin e organizojmë edhe me administratë tjera rajonale të zonat bërëtëve të rritë aktivitet, pra duke i bërë thirje, që të gjithë njerëzit të mbështesin rolin që ka ky lloj menaxheri terreni, edhe mendoj që ajo nis që kemi pasur ne me trit, që të fillojmë të bëjmë junior rangers, pra të fillojmë të marrë një informacion që të vegjit se si është roli i rangersit edhe në aspektin e asaj që zakonisht njifet me emrin skaltizm, pra të sjellës me natyrën, të vjetezës me natyrën, të adaptimit të funksioneve që ka në vjetësore me mënyrën që të natyrën, me ato vekë të gjithë ato parametre që të natyrën, mendoj që jemi në një fazë që po shfillojmë të rrisim një brez të ri cili do të vija bashkë bashkë të zërë vëndin e një sistemi rangersave që ne të do të vijem në tonë, por nga tjetër për të rritur dhe kapacitetet dhe fuqim të tyre këtë lloj kondicioni.
sot për një takim ishi thjesht, simbolik, por me salin e tjave, dhe me salin ishi të shëtë të tjetë të dalin dhe njëtë medjes, është shumë I forë të kaqë, ne dhe të vazhdojmë që dërëm të forë në zbatimin e ligjit, parku detar I Karaburun Sazari, parku natyror I Karaburun, parku Lëvëras, janë kurora më bukur që ka Vlora dhe shumë herë më vjen mirë që kryetari bashkisë mbështet atë idenë që I gjithë qiri Vlorës kthehet si një zonë mbrojtur, po jo zonë mbrojtur shtarake ku mos lejohet njerëzit, zonë mbrojtur ku natyra të lejohet të bëjë punën vetë dhe njerëzit të shfrytëzojnë aq atë pjesë turizmit që nuk punëton dhe nuk sjell dyshime të pakufishme natyrë. Që ju falenderoj, po to ishte fakt që ju ndodhi këtu me tendencë të qartë të zhvillimit Lorela Lazaj, drejtore e administratës rajonale të zonave të mbrojtura Vlorë, ndërsa theksoi rëndësinë të pasurit një Adriatik më të pastër, më të shëndetshëm dhe më të sigurt, tha se të gjithë aktorët që jetojnë ose shfrytëzojnë burime detare duhet të jenë të vetëdijshëm se deti është në një udhkryq, pasuria natyrore dhe ekosistemet janë në rrezik, përballen me kërcënime ekologjike në rritje dhe janë në tendosje në rritje nga të gjithë sektorët e ekonomisë blu. Është një ditë që është caktuar nga e ditë bota për të respektuar këtë profesion ka këtë nëzishëm. Është një ditë për e ditë bota I farmënë ndalët dhe vlerësonë, punën e këtyre njerëzve, I cilët shpesherë me vetë mëjim, shumë herë do të paguar si duhet, shumë herë jo të pajisëm si duhet, jo të veshëm si duhet, jo të me vëndjetët e duhura, për një punë që në shërbendet gjithve neve. Janë rinjës edhe ata që janë për ditë të terenë, mbrojmë natyrën, mbrojmë vlerat më të bukura të vendit tonë, edhe të gjithë botës, Evropës, të gjithë kontinentit. Janë ata që përballen shpesh me njerëzit, që në gjithmonë janë të kufushëm, që në gjithmonë janë miqësorë. Janë ata që duhet me forë dhe vetëmbinim të mbrojmë natyrën. Por nga tjetër bëjnë një punë shumë të rëndësishme në atë që quhet monitorim dhe kontroll të situatës. Janë rindja që ne atë në dëna se si I përdoret në teritori, janë rindja që në përmullojnë në dëna se qëfar vera është kemi në teritori në dorë, qofë kjo dojë bimësh apo kapshësh, si është situata e këtë dorë. Pra gjithë këtë punë në tyre duhet vërësuar dhe tyre ishtë në emër që qatës e kultarës partë të Shqipërisë, unë falenderoj të gjithë rejnëve që janë kumineve. Sa mirë e përmëndi që sot e gjithë Shqipërinë po është vëllohen e këtë të tila nga distrata zonat në portër, ku në qëtër dhe mundi që janë një fonë në Rangers atë. Dhe duhet më të cekë të mesajsh që Rangersi është pjesa më rëndësishme në distrata zonat në portër. Pa punën e tyre më të kishin këto ruajtje dhe këtë kërësim të burime tonë natyrore. Për përfaqësuesin e shoqatës së parqeve shqiptare Genti Kromida, Rangersat bëjnë një punë të rëndësishme në mbrojtjen e territorit. Diskutimi vazhdim do jetë një diskutim I hapur, ku të gjithë mund të ndajë mendime për sfidat që parku detar ka aktualisht, apo për problematikat e tjera. Si fillim ne mund ta nisim me problematikat që vetë administrata po themi ndeshë për çdo ditë në menaxhimin e parkut dhe një pjesë e këtyre sfidave sepse paraforcët për mundën lidhen me kapacitetet dhe kufizuara, por dhe me nevojën për studime shkencore të zëruara të cilat do të jepim një panorama apo një pasqyrë shumë të mirë të situatës me parkun detar. I tillë është rasti për shembull I rezervave të peshkut në gjirin e Vlorës, të cilat janë është një nevojë për të vlerësuar dhe për të kuptuar kush është sa është rezerva e peshkut në gjirin e Vlorës dhe roli parkut detar në po themi në furnizimin apo në riprodhimin e peshqve në këtë gji. Format një nga aktivitetet cilat ka pasur gjithmonë dhe vazhdon të jetë një fenomen, edhe pse më pak ndeshur në park është peshkimi në Parisha, dhe të ndaj dhe sot të kemi të ftuar në peshkatarë, të cilët do shta mund të ndaj dhe rata vetë për tematika, por peshkimi në Parisha, si që fa, vazhdon të jetë një sfit për menagerit të parkit të parë, jo vetëm në evidentimin, por edhe në pjesën se si këto rase do të procesojnë dhe në marrën e masave. Ky aktivitet u mbështet nga projekti rajonal GEF Adriatik dhe zbatohet nga qendra përgjegjëse për menaxhimin e zonës bregdetare pa paratë të UNEP MAP.